Në Universitetin e Europës Jugëlindore organizuat dita ndërkombëtare e librit dhe të drejtave autoriale, ndryshe nga vite qera, këtë herë ishte prezant gazetari i gjurmë Marin Mema, i cili deklaroi se është domosdoshmëri të ruajmë historinë tonë dhe të tregojmë historinë tonë. Probleme kam hasur shpesht, por Marin Mema u shpreh që nuk tërhiqet derisa të tregoj të vërtetën deri në fund. Ai thotë se ndjehet si në shtëpi këtu mes shqiptarëve të Maqedonisë. Do të përpiqem të jap zë të vërtetës që mund të jenë mbajtur të mbyllura. Ndërkohë, Sami Elimani potencon se shtëpia botuese ka për qëllim të nxisin leximin pasi së fundmi leximi ka kaluar në plan të dytë. Ne kemi marrë iniciativë që të krijojmë dhe formojmë botime dhe revista për fëmijë që do të shpërndahen në të gjithë shkollat fillore. Panelist ishte dhe profesori Sadki Ismaili, i cili tha se digitalizimi bën largimin nga të lexuarit e librit. Mirë po libri është i pazëvendësueshëm. Ne duhet të ngrisim zërin dhe duhet të kemi aktivitete në përshkollat të mesme dhe fillore që të bëjmë një ndërgjegjësim të këtë rind që të largohen nga digitalizimi i tepruar që ka pasoja, por t'i kenë edhe librat afër vetes. Elmedin Abdullahi u shpreh që qëllimi i aktivitetit është promovimi i librit dhe sa është më rëndësi të investohet në vetvete, të studiohet dhe lexohet. Të ruajmë historinë tonë, të tregojmë historinë tonë dhe të mos druhemi përballë asgjëje. Kam qenë në mbështetje të shqiptarëve në Maqedoni dhe do të vazhdoj të jem çdo ditë jetës time. Ke bërë disa zbulime me historinë e shqiptarëve. A ke hasë në të tonë Maqedoni dhe nëjë problem të kondi? Tani, probleme kam hasur shpesh, por kjo nuk do thotë që do të rriqemi, do të vazhdoj të bëjmë punën tonë për asgjë më shumë se sa për të sjellë të vërtetën. E vërteta duhet treguar deri në fund, sepse e vërteta është domosdoshmëri të flitet dhe rrëfehet përballë gjithçkaje. Kështu që pavarësisht vështirësive të vazhdueshme, tërheqja nuk do të ketë asnjëherë. Unë këtu e ndjej veten në shtëpinë time dhe kështu do të ikej, do të vi gjithmonë në shtëpinë time mes shqiptarëve të Maqedonisë. Çka ke ndashtesh për në fund? I përshëndes gjithë vëllezërit dhe motrat e mia këtu në Maqedoni. Dhe u premtoj që do të jem gjithmonë pranë tyre. Në çdo vështirësi, në moment të mirë apo të keq, unë do të jem këtu. Ne si shtëpi botuese kemi marrë iniciativën që të nxisim leximin, pasi siç e dim kohët e fundit leximi ka kaluar në plan të ditë. Edhe me digitalizimin, dëshira ndaj librit dhe dashuria për të lexuar është të shuar. Tani ne kemi marrë iniciativën që të krijojmë dhe të formojmë botime revista për fëmijë, të cilët do të shpërndahen në gjitha shkollat fillore, që të fëmijët të mbjellim dhe të rikthejmë nevojën për të lexuar. Pasi e dim shumë mirë se burimi i sigurt se sa libri, burimi informacionit dhe njohurive është libri. Kjo tentativë është e shtëpisë tonë botuese dhe ne do ecim hap pas hapi në këtë rrugë që të arrijmë deri te caku jonë, që të rikthejmë dashurinë për të lexuar. Ashtu edhe arsyeja pse jemi këtu është sot që të shënojmë ditën ndërkombëtare të librit me kontributin tonë. Digitalizimi dita ditës po bën largimin nga të lexuarit të librave kështu me radhë. Mirë, po libri është libër, është diçka e i pazëvendësuar, është një burim i cili nuk zëvendësohet me asgjë. Pikërisht, ne duhet të mbjellim dashurinë ndaj librit. Të gjithë jemi ata që duhet ta bëjmë një gjë të tillë, të bëjmë familje, të bëjmë shoqëria, derisa edhe shumë popujt që janë më të zhvilluar se na edhe në digitalizim, por leximin asesi nuk e eliminojmë. Pikërisht ne duhet të ngrisim zërin, të kemi edhe aktivitete të tjera, jo vetëm në këtë rast, në raste të tjera, në përshkolla fillore, në shkolla të mesme, në për institucione të tjera arsimore kështu me radhë që sa do kudo pakës të bëjmë një ndërgjegjësim të rritë që të largohen nga digitalizimi i tepruar që ka pasoja, por e t'i kenë edhe librat afër vetes. Është dita ndërkombëtare e librit dhe kjo ditë shënohet gjithmonë në Universitetin e Evropës Jugëlindore, konkretisht në bibliotekën e universitetit. Kësaj radhe kemi nderin që ta kemi mysafir zotrin Marin Memën, profesor Sotkiun, zonjën Sanie dhe Emirën, e cila është një studente aktiviste që promovon librin dhe leximin në shoqëri.